Përshëndetje nxënës, në temën e sotme të biologjisë të klasës së 9, do të bëjmë të mundur përsëritjen e disa prej njohurive që ne kemi marrë deri në këtë orë. I shohim me radhë. Grabeqari dhe preja. Duke marrë në konsiderat ose duke patur parasysh që këto gjallësa janë pjesë e zinxhirit ushqimor, mundësojmë pikërisht edhe tash të quajturën themi fenomen të pasurit të njëri grabiqar dhe tjetëri të shërbesi prej për gjallësën tjetër. Pra, grabiqari është një organism që ha një organism tjetër ku kjo organism quhet edhe preja. Pjesë e zinxhirit ushqimor të dy këto kategori gjallësash, por një informacion rikujtese është që halka e parë e çdo zinxhiri ushqimor janë bimët, të cilët ne i quajmë edhe prodhues, që kryejnë procesin e fotosintezës për të siguruar lëndën ushqyese si bazë për vazhdimësinë e jetës dhe të zinxhirit ushqimor në të gjithë planetin Tokë. Grabiqarët janë të ndryshëm, të cilët në një farë mënyre mund të jenë edhe pjesë e zinxhirit ushqimor të rendit pasardhës, pra duke patur parasysh që gjallësat të barë ngrënëse janë ato të parat që bien pre e organizmave pasardhës në zinxhirit ushqimor. Por duke patur parasysh që grabiqarët kanë edhe ato rolin shumë pozitiv në mjedis, pasi do të ushqehen me gjallësa të cilat në një farë mënyre do të shërbenin si barierë ose pengesë jetës së gjallësave të tjera për shkak të infeksioneve ose sëmundjeve që mbartin dhe në të njëjtën mënyrë themi ashtu si kurse janë gjallësat e dobta, janë dhe gjallësat e plakura të cilat jetojnë në mjedis. Pra, këto organizma, pra këta grabiqar, bëjnë të mundur konsumimin e kafshëve të dobta, e kafshëve të plakura, por njëkohësisht ndikojnë dhe në ruajtjen e balansave në mjedis. Tashmë, informacioni tjetër që ne morëm është edhe rritja e popullsisë në planetin Tokë. Dihet që vitet e fundit dhe kryesisht të 200 vitet e fundit, numri i individve në planetin Tokë ka pësuar një rritje, themi shumë të madhe, ku me parafërsi, themi, kjo shifër është mbi 7 miliard njerës në planetin tonë. Dhe njëkohësisht kjo bën të mundur që nëse do të kishte një rritje të tillë popullata e gjallësave të tjera, pra e bimëve dhe e kafshëve, do të ishte në kontroll, pasi do të ishin edhe grabiqarët ata të cilët do të frenonin në një farë mënyre rritjen më shumë të individeve të tjerë në mjedisin e planetit Tokë. Pra, do të mundësonin edhe në një farë mënyre balancën e këtyre organizmave. Por tashmë, rritja e popullsisë ka ardhur si pasojë e cilëve faktorë. Pra, pse popullsia njerëzore ka ardhur në këto rritje të shpejta të këtyre 200 viteve të fundit. Së pari, ne kemi mundësuar prodhimtarit të lartë ushqimore, gjë që ka bërë të mundur të rritjen e statit ekonomik të individit në planetin Tokë. Mund të kurojmë shumë sëmundje përmes antibiotikëve të prodhuar së fundmi në pas të teknologjive të avancuara. Mund të parandalojmë sëmundjet e ndryshme përmes procesit të vaksinimit, pra realizon edhe një mbrojtje të shkëlqyer të organizmit procesi i vaksinimit. Njëkohësisht, sensibilizimi për një higjienë më të lartë ka mundësuar pikërisht edhe frenimin ose pengimin e përhapjes së shumë prej sëmundjeve infektive në popullat. Pra, kjo higjienë e lartë i ka mbrojtur numrin e individeve. Tashmë, kjo rritje e individeve në planetin Tokë, pa tjetër që mbartë edhe ajo problematikat aktuale për vazhdimësinë e gjithë zinxhirëve jetik tek popullata njerëzore. Pasi, ashtu si kurse e thamë, kjo sasi prej 7 miliard njerëzish në planet ka mundësuar edhe rritjen e kërkesave për hapësira banimi, për institucionet të ndryshme që janë edhe institucionet e arsimit të cilat kërkojnë një zonë gjeografike të caktuar ku do të mundësohet pikërisht nga dëmtimi i një pjese të kultivuar me pemë, për të mundësuar marrjen e kësaj hapësire gjeografike.
fabrika të ndryshme e tjera, gjë që ka bërë të mundur dhe zvogëlimin e habitateve për gjallësat që dikur kanë qenë ekzistente në këto mjedise të cilat janë dëmtuar nga ne njerëzit. Njëkohësisht rritja e numrit të individëve nuk ka vetëm koston e banimit, por ka dhe të ushqimit. Gjë që dëmtimi i hektarëve të më përpara themi të mbashtuara me pemë të cilat rriteshin në mënyrë natyrale, prerja e tyre ka bërë të mundur edhe kultivimin e shumë prej kulturave bujqësore për të realizuar pra plotësimin e nevojave ekonomike për individin. Por ndërkohë ka realizuar dhe shkatrimin e habitateve për shumë gjallësa të cilat jetonin në këto mjedise. Dhe njëkohësisht shfrytëzimi i territorit ose i terrenit nëpërmjet guroreve, nëpërmjet nxjerrjes së lëndëve djegëse nga fosilet e realizuara për mijëra vjet më përpara në planetin Tokë. Dhe gjitha këto bëjnë të mundur edhe pasojat e dukshme në planet, ku një ndërtohësht edhe ndotja e ujit, i cili mundëson pikërisht ndotja e ujit, mundëson varfërimin ose paksimin e sasis oksigenit për gjallësat shtazore të cilat jetojnë në këto mjedise ujore. Sjellim në konsiderat që çdo lëndë e shtuar në mjediset ujore do të bëjë ndotjen e këtyre mjediseve dhe duke bërë të mundur rritjen e lëndëve minerale përmes derdhjes shumë produkteve në mjediset ujore favorizojnë rritjen e algave në mjediset e caktuara, të cilat duke bërë të mundur një rritje gradualisht të papërballueshme ose themi të konsiderueshme, do të kufizoj themi ekspozimin e dritës së diellit për mjediset pasardhëse dhe njëkohësisht mundëson edhe atë frenim të jetës së gjallësave nën ujore ose themi nën ndikimin e tyre. Por prurjet e ujrave të lumenjve sjellin drejt liqeneve, deteve dhe oqeaneve, edhe plehra ose themi produkte të ndryshme përgjatë rrjedhjes së tyre, edhe bëjnë të mundur dhe grumbullimin e tyre duke pasqyruar ose themi duke mundësuar edhe procesin e eutrofizimit. Pra një sasi e ujrave të pasur me shumë lëndë ushqyese. Përmbajtja minerale, ashtu si kurse thamë, favorizon rritjen e algave. Gjë që formimi i shtresës bën të mundur, e shtresës algave me sipërfaqen e ujrave, do të mundësojë pikërisht pengimin e kryerjes së fotosintezës për gjallësat që ndodhen poshtë tyre, gjë që do t'i çojë edhe drejt vdekjes. Një shqetësim tjetër i mjediseve ose ujore ose themi ndotjes së mjediseve janë edhe derdhja e ujrave të zeza nga gjithë veprimtaria e individit në planetin Tokë. Disa shtete të zhvilluara vendosin impiante të cilat bëjnë të mundur edhe trajtimin e ujrave të zeza duke i kthyer ato në ujra të pastër dhe të përdorushëm në jetën e përditshme. Por jo të gjitha vendet e kanë mundësinë e vendosjes së impianteve dhe duke u derdhur këto ujra të zeza në ujrat e hapura të deteve, të liqeneve, të oqeaneve, janë ose rrisin edhe efektin negativ për gjallësat të cilat jetojnë në këto mjedise. Njëkohësisht edhe grumbullimi i lëndëve të ndryshme kimike që derdhen në mjedise të hapura bëjnë që të gjallësat e larta ky niveli ndotjes të përcillet në një sasi më të madhe në organizmin e tyre, gjë që ne e quajmë edhe bioakumulim. Ndotja e ajrit është një duguri tjetër e veprimtarisë, themi negative në mjedis. Duke ditur që gazet përgjegjëse të dioksidit të sulfurit që shlirohen gjatë procesit të djegjes së fosileve dhe oksideve të azotit të cilat shlirohen nga automjetet të ndryshme në mjedis, përhapja e tyre përmes procesit të kalimit nëpërmjet rrymave të ajrit bën që të ndotë zona të caktuara të banimit apo qofshin këto dhe zona të tjera të mbi sipërfaqen e tokës. Gjë që
bëjnë pikërisht edhe ndotjen e mjedisit. Në disa prej studimeve që shkencëtarët kanë bërë, kanë ndihmuar edhe në reduktimin e sasisë së gazit të oksideve të squfurit, por edhe të oksideve të azotit. Një ndër veprimtaritë është duke vendosur edhe marmitat katalitike në automjetet të ndryshme, gjë që reduktojnë këto sasi të gazeve të azotit të shkarkohen në atmosferë. Dhe njëkohësisht procesin e desulfurimit që realizohet në strukturën e gjithë fabrikave të cilat mund të shlirojnë gjatë përdorimit e energjisë fosileve ose djegjes, pra energjisë formuar nga djegje e fosileve, si pasoj që realizohen pikërisht procesin e shkarkimit të oksideve të azotit, të fanit e të dioksidit të squfurit në atmosferë. A mundemi ne ose a duhet të ruajmë ne biodiversitetin? Duke marrë në konsiderat që biodiversiteti është larmishmëria e gjallësave në çfarëdo lloj terreni ose në çfarëdo lloj pjese të planetit tonë, bën të mundur edhe pasurimin dhe gjallërimin e jetës së gjallë tashmë, pse duhet ose a mundet realisht të bëjmë edhe ne një rezume pse ndodh faktikisht dëmtimi i mjediseve të biodiversitetit. Vjen si pasojë e ndryshimit dhe copëzimit të habitateve, mbishfrytëzimi i bimëve dhe i kafshëve, ndotja e ujit, e tokës dhe e atmosferës, futja e llojeve jo vendase në habitate të ndryshme, pra në terrene të ndryshme, dhe bujësia e industrializuar dhe pylltaria dhe ndryshimi global i klimës, pra janë këta faktorë që realisht kërcënojnë dhe rrezikojnë biodiversitetin në planetin tonë. Arsyet pse ne duhet ta ruajmë biodiversitetin, pavarësisht faktit në çfarëdo lloj kohe që duhet të jetojmë, ne jemi përgjegjës për mjedisin, jemi përgjegjës për biodiversitetin dhe duhet të bëjmë ose të kryejmë atë punën tonë për ta ruajtur gjithë jetën e ekosistemeve dhe në habitatet e ndryshme. Pse? Sepse na sigurojnë shërbime të tilla si trajtimi i mbetjeve, sigurimi i ushqimit, i lëndëve djegëse, pra njëkohësisht i përdorin dhe si mjedise shplodhëse dhe njëkohësisht na ndihmojnë për të ruajtur dhe ekuilibrat e jetës në planetin tonë. Bëhet i mundur dhe cikli i lëndëve të cilat vihen në përdorim për të gjitha gjallësat. Njëkohësisht bëjnë të mundur që habitatet pra sigurojnë shumë llojshmëri të mëdha të organizmave që ndërveprojnë, pasi lëndët djegëse nuk do të zgjasin përgjithmonë, pra këto kanë dashur një periudhë shumë kohë të gjatë që të mund të grumbullohen ose të mund të realizohet që ne ti përdorim për përditshmërinë tonë. Dhe njëkohësisht zvendësimi i lëndës drusore për ato që ne i konsumojmë. Detyra përkatëse për këtë temë është të shkruani një esej përshkruese për format e ndotjes së mjedisit dhe menaxhimit të veprimeve të ndryshme për të reduktuar ndotjen e mjedis. Dhe një detyrë tjetër që ju mund të zgjidhni një nga këto është bërja një flet palosje për ndotjen e mjedisit dhe rrugët e mbrojtjes së tij. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë, miropafshim.